Kera Tito tal Luizin para të gjithë, për gafën në fakt e bëri vetë, e shihni këtu. Çifti Luiz Kera është ndër më të preferuarit e publikut, për disa kohë është tashmë, vazhdimisht ata postojnë foto dhe video, ka jetë e përditshme, shumica të cilëve në bëjmë të qeshim me lotë, sidomos ato kur Luizi komenton Kerën pas shazanisë. Foto e radhës i në të rogjën vëmjengën është e Luizit, dhe me sakt komenti Kjarës të kjo foto. Luizi ka hedhur një foto dhe duke se vështrimi ti ishe diku lag. Ndërsa një përshkim kra fotos, shkruan, pa mendje gjoja, sa për t'i pare për i komenteve që në fakt aji nuk duket dhe aq pa mendje, por në këtë kurt të lezeqëm më radhë Kjarë, cila me gjithë sinceritetin e saj i shkruan, pësik i njën, me mendje ishe. Ndërko, Luizi i shkruan me shaka, veç ti me nëzirë blof mua më grua. A mendoni se Kjara nuk e ka kuptuar përshkrimin me spes të Luizit? Si do që të jetë komenti Kjarës mbetet epik, edhe ne pëlqejmë që mes çiftit ka shumë komente të tilla dhe gazmore.